Divizuat, pastaj delej, autori golit 8 më duket, se s'po i mojmë në ton. 8-0. Uzi, hasa. Hula juan, shtaj. Shmali, han të regansh. Shmali, heroj, shmali të regansh. Shmali të regansh. Gani shkëtë. Të vërpara kam gjenë kolin. Ishë fëdojsh dhe padem në qikun. Në kujtojt dhe të ko. Kurve në qikun dhe dvini të dhe gjasht. Të gjithë për dashtë dhe zërë bërësishme.